Kanioni i Langaricës, gati 15 km në veri lindje të qytetit të Përmetit, konsiderohet si një ndër pasurit naturore dhe të veçanta që ka Shqipëria e Jugut. Pjesë e parkut kombëtar, Bredhi i Hotovës, Dangli. Kanioni me gjatësi afro 5 km ofron një pamje spektakolare me shkëmbinjve dhe ujrave termal. Për të shkuar në kanionin e Langaricës, udhtojmë në aksin kombëtar Tepelen Përmet Erset. Fillimisht, shfaqen ura e Leklit dhe ajo e Dragotit, monumente të mbrojtur nga shteti. Në hyrje të Përmetit, marrim drejtimin lindor sipas tabelës për në ligjat e bënjës. Rruga automobilistike deri në ligja është e asfaltuar. Këtu parkoj makinën dhe pjesën tjetër të rrugës, deri te kanioni i Langaricës e përshkojmë në këmbë, për rreth 1 km. Tek tuk, hyjmë dhe del në rrjedhën e ujrave termal, deri sa mbrim në destinacion. Kanioni ndodhet rreth 200 metra larg burimeve termale në të dyja anët e lumit me të njëjtin emër. Kudo shfaqet natyra magjepse me bimësi të pasur, shpend e kafshë të egra. Ndodhemi në kanionin e Langaricës në Përmet. Poshtë këti kanionin, në fakt, ndodhen dhe ligjat e bënjës, pra ujrat termale të cilat shërojnë disa sëmundje. Mirë po, kanioni Langaricës është një destinacion i veçantë turistik kryesisht për eksploruesit të huaj apo dhe vendas. Me disa vjetra turist që vinë nga vendet e lindjes, kanë në destinacionin e tyre eksplorimin e këti kanioni. Mirë po, në fakt, ka problematika të ndryshme, kryesisht mungesa e investimit që ka i del për detyr bashkisë e Përmetit për të investuar gjatë ditve apo muajve në vijim. Në fakt, turistët e huaj apo vendas japin opinionet e tyre për këtë pasuri të paqmueshme. Vimë shumë për bërë, që lanë. Kanione si u duken? Gjelbu, pravar, vedon dojë e vesti. Për të trokë të gjona, të jeshtë për. Sa më shumë investim të kete dhe më shumë njerës. Nga ka përqyër, mendojmë në qofë se realizohet të mamë të dimë me fjallë që jemi mirë me të letë të dimë prapë dhe vite të tjera. Të kriojmë dhe njëzve të tjerë për shqytje të mira që të dimë të vizitojnë. Edhe për me që të vizitet në përqenë të. Jam nga Irlanda dhe po bëjmë një tur në Shqipëri që e kemi nisë nga Saranda, Gjirokastra dhe tashmë në Përmet. Dëgjuam për banjat termale dhe erdhëm këtu për vetit kurative që ato mbartin. Ka nevoj për investime, si mirëmbajtja e rrugës për këmësorët, hapja e shtigjeve, apo dhe vendosja e tualeteve për tabël, thot shefi i zyrës e turizmit në bashkinë e Përmetit. Por pushteti vendor nuk mund të ndërhy, pasi kanioni është zonë mbrojtur. Një atrakcion mjaft interesant që ka filluar vitet e fundit të frekuentohet në masë. Kanioni Langaricës është 4.5 deri në 5 km i gjatë, me një lartësi prej 150 deri në 200 metra të lartë shkëmbin që ndodhe në të dyja anët e kanionit. Shkëmbitja kryesisht me përmbajtje gëlqerore. Gjithashtu në të majtë dhe në të dyja të kanionit janë shpella që kanë shërbyer si vend banim në kohë të ershme, rreth të dokumentuar rreth 4000 deri në 5000 vjet më përpara. Ky atraksion është i ruajtur në mënyrë shumë të mirë, gjë që e bën shumë interesant për turistët.
Çdo gjë domethënë është pothuajse e paprekur, normalisht që ka vend për investime patjetër për të krijuar facilitetet për turistët vendas dhe të huaj. Me gjatësi 5 kilometra dhe lartësi që varion nga 150 deri 200 metra, kanioni i Langaricës nëpërmet shquhet jo vetëm për vlerat natyrore, por edhe ato arkeologjike. Për të gjithë aventurierët dhe eksploruesit e natyrës, kanioni i Langaricës është destinacioni i duhur.